Modeli Kennedy vijon të jetë frymëzues për politikën ende sot. Ai ishte vetëm 43 vjeç kur u zgjodh president, duke u bërë njeriu më i ri zgjedhur në atë post. Evariste Beqira e njeh mirë historinë e një prej personazheve më të rëndësishëm të historisë amerikane. Vetëm pak kohë më para i përktheu librin në titullin Leadershipi i John Kennedy, mësimet dhe trashëgimia e një presidenti, botuar nga UET-Press. John Kennedy ishte një njeri ambicioz dhe me karakter shumë të fortë. Ai nuk u dorëzua kurrë përballë vështirësive të jetës. Kennedy është një nga politikanët më popullor në botë. Dhe jo vetëm sot po flasim nëse ta krahasonim me gjithë figurat politike në historinë e njerëzimit, pra hyn në ato figura të cilët kanë lënë një trashëgimi të madhe për brezat. Pra është një nga presidentët amerikanë i cili pavarësisht periudhës së shkurtër që qëndroi në shtëpinë e bardhë, por megjithatë ka lënë gjurmë të pashlyera gjatë qeverisjes, pra gjatë periudhës 3 vjeçare në cilën qëndroi në pushtet. Pra figura e Kennedy vjen e plot dhe nëse do ju kërkohet ta përkufizonin personalitetin e tij politik, por dhe jashtë politikës, si do të mund ta cilësonim? Kennedy ishte një karakter poliedrik, por ishte gjithashtu dhe një figurë me kontraste. Pra, është një politikan i cili ndërtoi një karrierë bazuar kryesisht edhe te trashëgimia familjare, sepse vinte nga një familje me tradita në politikën amerikane, qoftë Fitzgerald. Gjyshi i tij ishte një nga kryetarët e Bashkisë së Bostonit dhe i ati ishte ish ambasador në Mbretërinë e Bashkuar gjatë periudhës së luftës së dytë botërore, kur ishte president Roosevelti, por Kennedy, pavarësisht trashëgimisë familjare, ndërtoi një profil të vetin publik. Shumë pak dihet për jetën e tij, por duhet të dimë që Kennedy ishte një hero i luftës së dytë botërore. Pra, gjatë periudhës së luftës së dytë ai shërbeu në marinën amerikane, për shkak të shëndetit keq që nuk i lejonte të merrte pjesë aktivisht në luftë. Ai fillimisht u detyrua që të pranonte një punë zyre, po themi, në shërbimin inteligjent të marinës në Washington. Por më pas ai kërkonte që të ishte në frontin e luftës dhe kështu që shërbeu në anijet e vogla luftarake që quheshin PT-109, e kishte emrin anija me të cilën ai shërbeu. Dhe në periudhën e luftës ai u sulmua në paqësor nga japonezët. Dhe aty tregoi heroizëm duke shpëtuar ekuipazhin, sepse ishte ai që drejtonte anijen dhe kishte përgjegjësinë për të drejtuar anijen dhe e shpëtoi ekuipazhin dhe menjëherë pasi ata arritën që të merrnin kontakte me trupat amerikane pastaj në një ishull të vogël në paqësor. Kjo ngjarje u bë publike dhe e ndoqi pas gjatë gjithë jetës, sepse ishte një moment i cili shënjoi përgjithmonë karrierën e tij, sepse futi në ato heronjtë të luftës së dytë botërore dhe më pas ai kur kandidoi në Kongresin Amerikan në një moshë relativisht të re, ishte vetëm 29 vjeç, 30 vjeç kur kandidoi për Kongres, dhe kjo u shfrytëzua për të krijuar atë imazhin e një të riu i cili kishte kontribuar për vendin e tij, kishte dhënë një kontribut gjatë luftës, pra nuk ishte shmangur detyrimit, sepse ishte dhe një familje pasur dhe kishte shumë të lehtë që ti shmangej kësaj gjë dhe të merrej me një jetë më të relaksuese, po themi, por ai kërkoi që të shërbente vendin dhe mori pjesë në luftë. U bë hero i luftës, më pas shërbeu në Kongres, më pas në Senatin Amerikan dhe kulmoi karrierën e tij me presidencën amerikane. Por nëse flasim për ngjarjet dhe politikat që Kennedy ndoqin pasi u zgjodh president e Shteteve të Bashkuara, cilat ishin momentet që shënjuan dhe sot ne ende kujtojmë figurën e tij? Kennedy erdhi në pushtet me një platformë sfidash, ndryshe nga shumica e politikanëve që vinë me një platformë premtimesh, ai erdhi me një platformë sfidash ndaj popullit amerikan. Dhe politikat apo parimet të cilat ajo mundua të sillte në jetë njën me emrin Horizonti i Ri, ose në anglisht New Frontier. New Frontier pra ishin ato përmbledhja atyre parimeve dhe politikave që përfaqësoheshin nga krahu më liberal i Partisë Demokratike në atë periudhë në SBA, dhe te Kennedy ato personifikoheshin më së miri. Çfarë ishte Horizonti i Ri? Horizonti i Ri ishte një seri sfidash të cilat ai ja vinte përballë popullit amerikan dhe i kërkonte që lirinë duhet ta mbrojmë dhe duhet sakrifikojmë për ta mbrojtur atë, si brenda vendit edhe jashtë vendit. Ju vinte në dukje problematikat e kohës, pra sfidat që ishin përballë Amerikës në atë periudhë sa i takon lirisë dhe përballjes së lirisë me sisteme diktatoriale siç ishte komunizmi dhe Bashkimi Sovjetik. Tjetër ishin sfidat e pushtimit të hapësirave
ajrore, siç ishte sfida për ta çuar njeriu në hënë, të cilën Kennedy e filloi pra. Ai e projektoi me fjalimin e famshëm në Rice University, e shpalli për herë të parë si synim, pra në fillim të viteve 60 dhe u realizua në fund të viteve 60, pra. Por ishte një iniciativë e ndërmarrë prej vetë tij. Ishte përpjekja e tij e drejt për drejt për ta realizuar këtë dhe ishte një sfidë që ai lëshoi popullit amerikan, pra dihet që kjo është ju parashtroi tha është një gjë e vështirë, shumë e vështirë, por ama pikërisht pse është e vështirë ne duhet ta realizojmë tha. Dhe më në fund amerikanët pas vdekjes së tij dhe si një omazh ndaj tij, ai pra u përpoq t'ju tregonte amerikanëve që asgjë nuk është e papërballueshme ose asgjë nuk është e paarritshme nëse ne impenjohemi maksimalisht dhe vëmë në dispozicion të arritjes gjitha mundësitë, gjitha ato aftësi që kemi në dispozicion. Po ne kujtojmë edhe fakt çfarë është shkruar ose çfarë dim deri tani si një natyrë idealiste, që nuk do të thotë se një njeri duhet të mati pengesat edhe sigurisht të shuaj idealet e tij, por çdo pengesë është e tejkalueshme në natyrën që Kennedy, po flasim për çështje politike madhore. Po, pikërisht, po të shohim jetën e Kennedy, pikërisht këtë pasqyron ai më së miri, pra sfidimi i realitetit në mënyrë të vazhdueshme. Ai që kur lindi dhe përgjatë gjithë karrierës së tij ka vuajtur nga një seri sëmundjesh të rënda dhe kishte një dhimbje shumë të madhe në shpinë, vonte nga disoni, vonte nga problemet me shtyllën kurrizore. Pra ishte një jetë, po themi, në vuajtje, pavarësisht se kur e shohim Kennedy duket në televizion gjatë një njeri normal dhe shumë i shëndetshëm, shumë vigoroz, por nga ana tjetër kishte probleme të cilat ai nuk i përcillte dhe nuk mundoi që t'i mbante larg syve të publikut, por nga ana tjetër jeta e tij nuk ishte e lehtë. Por ai duke qenë se vetë përballej në mënyrë të përditshme me këto sfida, pra duke filluar nga shëndeti personal dhe nga të tjerët, pra kërkonte edhe nga populli amerikan, kërkoi që të përgatiteshin për të sakrifikuar diçka nga vetja dhe thirrja e tij e famshme që mos pyesni se çfarë ka bërë vendi juaj për ju, por pyesni çfarë mund të bëni ju për vendin tuaj, që ngjelet aktuale për çdo kohë. Pra është ajo çfarë në thelb përfaqëson Kennedy dhe politikat e tij. Pra ishte një thirrje për të rikonceptuar mënyrën se si do ta shohin të rinjt dhe njerëzit detyrën ndaj vendit, pra detyrën ndaj adeut, pra një qasje tjetër që e sjell në jetën publike amerikane dhe botërore. Por ne flasim edhe për një trashëgimi të leadershipit që Kennedy trashëgon ende sot për modele frymëzues, besoj, për lider e leadership. E besoj se nga shumica e njerëzve që aspirojnë ose kanë të njëjtat synime ndiqen ose studiohen. Kennedy është një model shumë i mirë për politikanët modern. Është i pari që i bëri konferencat e shtypit një rregull i çdo takimi zyrtar. Pra pas përfundimit të një takimi zyrtar, sot kemi parë që bëhen konferenca për shtyp. Ishte i pari Kennedy që solli këtë gjë në politikën amerikane dhe botërore. Pra me konferencat e tij të famshme rreth 60 ka bërë gjatë periudhës që ishte në Shtëpinë e Bardhë. Debati i parë që mbahet mend politik në historinë e epokës moderne, po themi, të politikës, është debati Kennedy-Nixon. Aty filloi debati që u bë mediatik, debati politik, dhe ishte Kennedy pra i pari që e fitoi atë debat në televizion. Dhe pikërisht këto gjëra, po dhe shumë gjëra të tjera sa i takon qasjes që ai kishte në komunikimin që kishte me publikun, fjalimbërjen, që është përfaqëson një nga majat më të larta të artikulimit politik. Kennedy gjithashtu la një gjurmë të pashlyeshme edhe në mënyrën se si Shtëpia e Bardhë funksionon edhe sot e kësaj dite, qoftë sa i takon mënyrës se si bëhen politikat, por edhe sa i takon pamjes së jashtme dhe së brendshme të saj. Në gjatë kohës Kennedy kemi një rinovim të Shtëpisë Bardhë. Ai së bashku me bashkëshorten Jacqueline Kennedy ndërmor një rinovim të gjithë mënyrës se si ishte arreduar, mobiluar Shtëpia e Bardhë, pra e rindërtuar Shtëpinë e Bardhë dhe kthyer në një vepër arti. Po aty tashmë nuk bëheshin vetëm takime dhe pritje zyrtare të mërzitshme, por zhvilloheshin edhe darka, zhvilloheshin edhe festat në të cilët ftoheshin elita amerikane, elita politike, muzikore, artistike, shkrimtarë të famshëm, muzikat të famshëm, dhe kjo pikërisht tregon qasjen që ai kishte ndaj botës së ideve, pra ishte një njeri i hapur ndaj mendimit dhe ndaj zhvillimit. Figura e Kennedy ka bërë nga momenti që u bë pjesë e Shtëpisë së Bardhë dhe mori një pozicion të rëndësishëm jo vetëm për Amerikën, por për mbar botën, duket se nga ajo që tregoni trashëgojnë ende sot. Aq të rëndësishme, po aq me bazë këto vendime, saqë ende s'u të respektojnë dhe rregulla funksionimi për Shtëpinë e Bardhë, por edhe më gjerë. Po, pikërisht
gjurmët e presidentës Kennedy-t janë të pashlyeshme, qoftë sa i takon thash fjalimbërjes, komunikimit, fjalimit i famshëm i inaugurimit, mbahet si një standard i artë i cili përpiqet që të arrijë nga të gjithë presidentët pasardhës së tij dhe të gjithë e kanë Kennedy-n si një figurë e cila inspiron të gjithë politikanët edhe sot e kësaj dite. Dhe i referohen në momentet caktuara i referohen Kennedy-t. I referohen Kennedy dhe Kennedy mbahet është një figurë e adhuruar nga populli amerikan. Kjo lidhet edhe me fundin e tij tragjik, patjetër që lidhet edhe me Flitet në libër në fakt për këtë fund tragjik të Kennedy dhe hipotezat e shumta që shoqërojnë këtë histori apo nuk ndalet e kjo pjesë? Libri ndalet, por jo për të shpjeguar arsyet sepse ndodhi ajo ngjarje shëmtuar pranë Dallas, ajo ngjarje tragjike, por libri merret më tepër me jetën dhe shpjegon elementet përbërës të udhëheqjes të leadershipit të Kennedy, pra analizon vizionin, analizon komunikimin e tij, fjalimbërjen, vendimarrjen, mënyrën se si ai ndërtoi ekipin e tij, skuadrën e tij, pra që krahun e tij djath vllain Bob Kennedy, pra Robert Kennedy, dhe mënyrën se si ai vepronte dhe si sillej gjatë kohës që shërbeu në shtëpinë e bardhë. Pra, libri kryesisht është një homazh për jetën e Kennedy dhe nxjerr ato mësime që duhet i ketë parasysh çdo i ri, çdo politikan, por edhe çdo njeri i cili ka interes qoftë në fushën e biznesit, por edhe në fusha tjera të jetës, sepse është modeli një njeriu të madh, një presidentit madh amerikan, nga i cili ke shumë se çfarë të mësosh. Atëherë, unë ju falenderoj shumë që mundët në parfum na sillni detajet të këtij libri të ribotuar, por edhe detaje shumë të rëndësishme të një figure që ndoshta ende nuk ja njohin gjithë dimensionet, vizionet që ajo ka jetuar në kohën e vet, por që normalisht përcillen ende sot. Ju falenderoj juve për mundësitë që më dhat për të folur për këtë president të madh amerikan.